Një djalë me emrin Shugo shkoi në një dyqan për të blerë një pako me letra të lojës Duel për bindëshash. Dhe aty qelloi letra më rrallë dhe e fortë që quhet Dragoizi Sykuq. Seto Kaiba merr vesh që Shugo kishte Sykuqin, dhe ai hap një turnament vetëm për Shugon dhe djaloshin Yugi. Me datë 16 maj 2021 postohet filmi Yu-Gi-Oh! Na ndiqni